Çfarë të me të jo, mbeti jo, në mendje. Jo, jo, kuptimi, ka një mos. Mori një lloj protagonizmi, ka dy javë që këtu është bërë qendra e sasinë me Shqipërinë e vogël. Domethënë ka një disproporcion. Çfarë të mbeti në mendje? E par, e par ftohtë siç e shikon Iliazaj, patjetër që mund të interpretohet edhe kështu. Por po ta shohim pak pra po të jam një perspektivë më personale analizës, pra për të parë se pse është kjo punë, pra pse është ky protagonizëm, atë sigurisht të gjitha gjurmët të shohin te Edi Rama, domethënë është pa diskutim që ai ndoshta është i pari kryeministër në këto 30 vjet, që pas ndryshimit të sistemit, është i pari kryeministër ndoshta e laj që ka bërë atë që është teza e Iliazaj, në fakt që e ka thënë Iliazaj, të drejtë dhe mua pëlqen shumë, që ka kuptuar që në fakt politika e jashtme është e vetmja politika e brendshme. Se do kemi kohë ndoshta. Varemi nga ata. Jo, është shumë e gjerë se kaq, por që do kemi mundësi do flasim gjatë emisionit, me që flasim për samitet. Pra, Rama ka kuptuar këtë gjë që pikërisht duke qenë një kryeminist i një vendi vërtet të vogël, pa ndonjë veçanti kushtetit çfarë, po nga vendet e tjera vërtet, ka thënë me vete, unë po e ngrë shumë stekën, po luaj fort, pra se thua është po krijoj një fabul të re, dhe ka viti që punon për këtë gjë, dhe realisht, të paktën me këto samitet, me marrëdhëniet që ka krijuar vetë personalisht, me të gjithë liderat, ishte pa, se thua është, askush nuk e priste këtë gjë. Dhe ta themi që Rama ka investuar shumë personalisht për të arritur këtë ditë. Pra nuk është e rastishme kjo gjë. Unë për shembull ndryshe nga Iliazi, këtu nuk jam dakord me Ervisin, që thotë që Shqipëria është vend i vogël, s'kemi fuqinë që të vendosim protokollet si qysh tek e vendosin tjerët. Jo, domethënë ky protagonizëm ka qenë rëndësishëm, nuk përputhet me fuqinë, më mas se kuptoa për fundin the që nuk është se i bën Rama këtë gjë, pra nuk është se erdhi. Është vetëm bashkuara dhe na. Ne vetëm kemi ofruar tryezën. Po prapë patjetër. Unë mendoj që është Rama. Që vetë ofrohet. Po, unë këtu ndyshoj nga Iliazi. Okej, këtu ndyshoj nga ofrohet. Jo, vetë ofrohet natës të shëmbas. Po jo, po ti thua që pra ti ke besimin që nuk është ai, pra ti thua që në një mënyrë aty i thon do bësh të gjitha ai e bën. Patjetër. Ndërsa unë them jo. Mirë, dakor. Tu pastaj ham diskutim. Unë them i kemi hyrë në një epokë të re politike në gjithë planetin, jo vetëm këtu në fakt. Pra kemi hyrë në po hym, s'kemi hyrë akoma, po hym.